dhe... Përshëndetje dhe mirësejerë të vlogu i kësa jave. Sot, të vlogu i sotëm, i cili është sponsorizuar nga Webster Weeks, shumë faleminderit, dhe mrapa është pikërisht Gjilda e stiluar, e bërë pikërisht nga Webster Weeks, që më thënë më ka quar mua. Do të flasim për lesh! Intro! Si një ekspert i leshit, më lejoni ta marr këtë titull, ose sakt, si një ekspert i parukeve, duke qenë se janë një nga komponentet e rëndësishëm të personazhit tim të vezires, kam pasur, le të themi, një rrugëtim të gjatë për sa i përket përzgjedhjes së leshit për personazhin tim. Atëherë, parukja e parë që unë kam përdorur për vezirin, që ishte një parukje jashtëzakonisht shumë çipe, po që është bërë ikonike në mënyrën e vet, që është kjo këtu. Le të themi ishte fillimi i një rrugëtimi të gjatë që unë kam ndërmarr për të përzgjedhur leshin e personazhit tim. Dhe sot do t'ju flas për tipet e ndryshme të parukeve. Në qoftë se doni t'i përdorni për show, në qoftë se doni t'i përdorni për jetën normale dhe që të duken natyrale, mos e shihni fare këtë video sepse nuk po kërkojmë parukë natyrale. Atëherë, ua, më ka dalë një miz në ring light. Okej. Okay. Tipi i parë dhe më i zakonshëm i parukeve është një parukë e thjeshtë ose siç quhet ndryshe një hard front. Dhe hard front e përkthyer në shqip do të thënë një parukë me, qysh i thon, jo hard si hard porn. E ashpër. Dhe kështu ka qenë edhe parukja e parë e vezires. Normalisht parukja e parë e vezires ka kaluar në disa transformime dhe është bërë kështu. Parukja hard fronts që mund të përkthehet, mund të shqiptohet me termin me rrënjë të ashpër, sepse rrënja e flokut është kjo këtu. Dhe siç e shikoni, floku normal, domethënë i njeriu, të vjen gradualisht me caqime të vogla kështu edhe pastaj bëhet kjo shkurje, domethënë e madhe te koka. Zakonisht paruket e thjeshta nuk e kanë këtë gjë. Parukja e parë e vezirës ishte pikërisht kështu. Nëse e shihni kapucin që është mjaft i qelbur, po që është i qelbur jo se nuk e kam larë. Pjesa e parë këtu është thjesht ky llastiku dhe leshi që del që mbin. Në momentin që përdor këto lloj parukesh, duket pak a shumë që është parukë, jo se të tjera nuk duken, por kjo duket edhe ja bën mund, domethënë që është parukë. Lloji tjetër i parukeve që unë përdor për personazhin e vezires janë ato që quhen lace front wigs. Dhe lace front e shqipëruar edhe kjo, se po më duhet të krijoj terma të reja në shqip, janë parukë që kanë një si tyl, le të themi këtu, nga tyli dalin qimet për ta bërë, le të themi, këtë hairline, pjesën e parë të duket sa më natyrale. Zakonisht paruket lace front vijnë me një tyl relativisht të gjatë, siç është kjo këtu, që duket sikur qimja del nga rrënja e kësaj lace-it e tylit. Mbasi parukja është stiluar, është rregulluar, le të themi. Normalisht që ajo pritet. Disa persona vendosin që ta presin deri te rrënja për ta bërë që duket sa më natyrale, por sigurisht unë e përdor për skenë dhe për videoklipe, kështu që unë vendos që të lë pak hapësirë tek tyli që ta përdor pastaj për të stiluar, për të bërë modele të ndryshme dhe që në kamera dhe në skenë absolutisht nuk duket. Normalisht nëse vjen afër dhe e sheh veziren e kupton që ka një 2 cm tyl më këtu në vallë dhe nga tyli dhe leshi, po që prandaj veziria është konceptuar vetëm për kamera dhe për skenë. Dhe kjo është parukja që është përdorur tek sezoni kaluar i portokallis, siç e shikoni tyli te kjo parukje është i prerë dhe është lënë pikërisht një hapësirë e vogël tyli që të ketë mundësinë që të ngjitet me kokën. Nëse bëjmë dallimin tek parukja normale dhe çipe, është thjesht një kapuç, praktikisht një kapuç me lesh sipër, kurse paruket me tyl, lace front wigs, kanë të gjithë këtë, si i thon, si quhet kjo, my hairline. Rrënja domethënë fillon që nga njëra farve orite, si quhet kjo, deri tek farve oritja tjetër, për ta bërë të duket sa më shumë natyrale. Normalisht, të gjitha paruket që vijnë, siç është kjo këtu për shembull, që është shumë bazike dhe duket thjesht si një top me lesh, nuk kanë volum. Tash për sa i përket personazhit të vezires, sigurisht zonja do një volum të çmendur, domethënë në kokë. Dhe për këtë arsye duhet që parukja të stilohet. Dhe këtë do ta bëjmë pikërisht tani me Gjilden, me këtë parukën që na ka dhënë Webster Weeks. Dhe tani i le vendin voiceover Alex, sepse pjesa tjetër do shpjegohet me voiceover nërsa unë punoj. Parukja me të cilën unë po punoj quhet Lili nga Webster Weeks, dhe në formën e saj originale ka qenë shtrirë. Më pëlqen më shumë të punoj me paruke sintetike, pasi në momentin që i stilon, nuk e humbin kur formën që u ke dhënë, sepse janë plastike dhe nuk i gjen gjë. Gjithashtu një paruke sintetike, nëse kryet apo gufohet,
mund të rikthehet më lehtë në gjendjen e saj originale. Por edhe po u prish, paruket sintetike janë shumë herë më të lira se paruket me flokë originale. Pavarësisht se kjo është gati 100 mijë lekë. Para se të fillojmë, duhet që tyli i parukes të sigurohet në kokën e manikinit me gjilpëra, pak a shumë si një kukull vudu. Si për tylit, unë vendos një rip të holë cope në mënyrë që ta mbroj tylin dhe të shtoj jetgjatësinë e parukes dhe karierës time. Se si mund të ndryshojmë formën e parukes, kjo do të jetë një video tjetër. Duke qenë se kemi kaçurela shumë të dëndura, unë po e kreh për të shtuar akoma më shumë volumin e parukes dhe sigurisht duke e dhier pak nga pak cilësinë e saj. Tani po marr seksionin e mesit të leshit për ta dhënë më njan, pasi me të do të merremi më vonë. Duke përdorur këtë krahër, dhe kjo është një pjesë shumë e rëndësishme, pasi duke përdorur krahëra të tjerë, kam shkatruar zoti e disa paruke. Do të fillojmë dal nga dal të krehim mbrapsht të ketuk për t'i dhënë pak më shumë volum kësaj parukeje. Tani po vendos një lastik të pjesa e leshit që lam pa prekur më par dhe me një culufe të gjatë nga mbrapa e rotulojmë për të fsheur lastiqet e shpifura që kemi dhënë më poshtë. E fiksojmë culufen me dy karfica duke e burgosur përjetësisht në vend, fix si një grua bazike shqiptare sa po martuar. E krehim pjesën e sipërme për ta bashkuar me shtëllungën tjetër. Pasi kemi bërë rregullimet e fundit, bëhemi gati për t'i hedhur parukes 7 kanaçe me lak flokësh. Në momentin që nuk po marrim dot frym dhe syt po na lëshojnë lot, kjo do të thotë që parukja është gati. E pra të dashur miqëre dhe mikesha, ky ishte vlogu për kësaj radhe. Shpresoj që të jeni kënaqur duke folur për lesh. Shpresoj që të keni mësuar sado pak gjëra, edhe pse jam më së sigurt që nuk ju duhem fare në jetën tuaj të përditshme. Nëse ky vlog ju ka pëlqyer, ju ftoj të bëni like dhe subscribe. Prit. Do bëjmë atë gjën. Bashkë do të shihemi javën tjetër me një tjetër vlog të ri nga unë Alex Petriti. Bashkë, mirupafshim.